Ju përshëndes shikues nderuar televizion Qytetarët e Amerikës, do të jemi në një emision që kushtojmë vendlindjes tonë dhe konkretisht bëhet fjalë për veriun e Kosovës ku aktualisht është një konflikt me serbët. Do të flasim për qëndrimin e qeverisë të Kosovës, për qëndrimin e qeverisë të Shqipërisë ndaj kësaj çështje dhe në përgjithësi, po ashtu edhe për vizitën e presidentes Kosovës Osmani këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për të folur për këtë çështje, unë kam ftuar profesor Mikël Demën, analist politik për Ballkanin dhe më gjerë profesor Demën Misekarut. Falenderoj për prezencën. Faleminderit për ftesën. Cila ka qenë marrëveshja, kur është bërë, dhe çfarë ka parashikuar kjo marrëveshje për të dy palët? Që fillimisht në kodin e shumë marrëveshjeve të cilat kanë dalë si rezultat i bisedimeve në mes Kosovës e Serbisë, ka qenë edhe marrëveshja mbi tabelat e regjistrimit të automjeteve. Ajo marrëveshje fillimisht është nënshkruar mes Kosovës edhe Serbisë në vitin 2011. Edhe ka para po që kur automjetet kalojnë nga njëra anë në anën tjetër, do të thotë nga Kosova në Serbi dhe ana sjelltas, në ato raste tabelat e shteteve të zaventësohen me tabela provuese. Për kohën sa ato qarkullojnë brenda territorit, bie fjalat automjetët të Kosovës brenda territorit të Serbisë, ana sjelltas ato të Serbisë brenda territorit të Kosovës. Një marrëveshje të tillë në periudhën nga 2011 deri në 2016 është realizu një anshëm vetëm nga ana Serbisë. Thotë vetëm Serbia i ka aplikue vendosin e tabelave provuese edhe mbulimin e tabelave të Kosovës të automjetët cilat nga Kosova kanë kaluar në territorin e Serbisë. Derisa Kosova nuk e ka aplikuar me të njëjtën mos një marrëveshje të tillë. Cila është arsyeja që nuk e ka aplikuar dihet? Rreth arsye kur njëherë nuk kemi ndonjë qendrim për institucionet të Kosovës, por mor parasysh mënyrën se si janë realizue bisedimet, si ka shkuar rrjedha e bisedime, mendoj që një prej arsyeve ka qenë që nëse edhe Kosova aplikon, Serbia do ta kurrëzojë masë në atë aplikim me vazhdimin e bisedimeve. Pra po e tham, kjo është si mas mendimit tim. E njëjta marrëveshje ka skanduar në vitin 2016, sa unë jam i njoftuar, po prap është rreth dakord që të vazhdohet edhe për 5 vjet tjera. Edhe në këtë periudhë nga 2016 deri në 2021, kjo marrëveshje është ekzekutuar në anshmërisht vetëm nga ana e Serbisë, ndërsa nga ana e Kosovës prap nuk është aplikuar, nuk është ekzekutuar. Kjo marrëveshje ka përfunduar me 15 shtator të këtij viti 2021, edhe me njëherë mbas përfundimit të kësaj marrëveshje nuk kemi pas bisedime për vazhdimin ose pozicionimin përndaj të palëve rreth kësaj marrëveshje. Po aktualisht ku është konflikti për të kuptuar mirë dhe nga shikuesit? Konflikti është këtu. Këtu nuk është dashur të jetë asnjë konflikt, po konflikti është i krijuar artificialisht nga ana e Serbisë. Se Serbia është nënshkruese e kësaj marrëveshje, vetë presidenti serb është nënshkrues i kësaj marrëveshje në mënyrë që palët ta respektojnë në mos të njëjtë marrëveshjen, qysh e ekzekuton Serbia nga ana e saj, me të njëjtën mos ish dashur ta ekzekutoj edhe Kosova nga ana e vet njëjtën marrëveshje. Tani, deri në këtë kohë, deri kur ka skanduar kjo marrëveshje, presidenti serb dhe politika serbe, këtë marrëveshje për opinionin e saj të brendshëm e ka spjegu ose e ka shit këtë në një mënyrë tjetër. Kinse Serbia nuk e njeh Kosovën edhe për hir të asaj, për shembull, ajo Kosovën e trajton si pjesë të vetën edhe nuk lejon që Kosova të aplikoj ose të ekzekutoj marrëveshjen të njëjtën mos sikur Serbia.
Edhe në këtë aspekt, presidenti serbe dhe politika e tina e ka mashtru opinionin e brendshëm, njëjtën kohë i ka mashtru edhe opinionin e jashtëm, të shfrytëzu bisedimet e në kodër kësaj edhe këtë marrëveshje, se nuk është kjo marrëveshja e vetme që është nënshkruar. Aty kemi me dhjetra marrëveshje të nënshkrume të parealizume. Kryesisht pjesa më e madhe marrëveshje të parealizume janë nga ana e Serbisë. Ndërsa Kosova ka shumë pak marrëveshje të cilat nuk i ka realizuar. Edhe atë mos realizimin nga pala kosovare nuk është çështje e mosgatishmërisë e tyre për të realizuar, po është qëllim. Edhe konsiderohet nga pala kosovare që marrëveshjet mund të realizohen atër kur dihet qëllimi përfundimtar i bisedimeve, që do të ishte një reciproke. Profesor, cilat janë veprimet e dy palëve, serbe dhe kosovare, dhe si vlerësoni juve këtë konflikt? Shqo, unë mendoj mas pari veprimi i kryeministit Kurti, që ta ekzekutoj marrëveshjen me të njëjtën mos si kur e ekzekuton Serbia, është i drejt, ligjësisht, moralisht, edhe politikisht i drejt. Është i drejt ligjësisht nga aspekti se marrëveshja është nënshkruar edhe nga Serbia. Edhe në praninë bashkisë ndërkombëtare, të thotë bashkia ndërkombëtare është përgjegjëse për ekzekutimin e marrëveshjeve të tilla. Në dy, besoj që edhe opinioni duhet ta kuptoj gjithë se Serbia cilin do veprim që e ban Kosova për ca ushtrue kushtetshmërinë e saj edhe ligjshmërinë e saj mbrapa territorit të Kosovës, për Serbinë është i papranueshëm. Për Serbinë është i papranueshëm se Serbia ka qasje se është të bisedu me një krahinë autonome që e konsideron pjesë të saj dhe që realisht është akoma në brenda kushtetutës të Serbisë. Ky reagim i Serbisë nuk është vetëm për këtë marrëveshje. Reagimi dhe qëllimi i Serbisë është që mos të lejoj Kosovën kurse si të funksionoj si shtet. Këto është qëllimi. Veprimi i kryeministit Kurti dhe qeverisë Kosovës, unë mendoj që thash është i drejtë. Tjetër, është një impuls për të avancu pozicionin e Kosovës në bisedimet e radhës me Serbinë. Është një impuls që do të e vënë lëvizje edhe bashkësinë ndërkombëtare në mënyrë që të jetë më serioze karshi këtyre bisedime. Se deri tash bashkësia ndërkombëtare ka mendu ose ju ka qas këtyre bisedime me një seriozitet jo të mjaftueshëm. Kur e tham këtë, bazohem në përvojat e kalume. Serbia me Kosovën me këtë qasje kur nuk do të kenë marrëveshje përfundimtare. Marrëveshja përfundimtare do të vije si rezultat edhe aplikim të njëjta metoda të cilat janë apliku derisa e kanë sjell Kosovën ku është sot, si shtet i pavarur. Edhe ky projekt i Kosovës edhe i përbashkët me bashkësinë ndërkombëtare, shteti i pavarur i Kosovës, ka qenë nevojë jo vetëm për lirinë e pavarësinë e qytetarëve të Kosovës, po ka qenë nevojë domosdoshme për të sjellë paqe dhe stabilitet në këtë pjesë Ballkanit edhe të Evropës në përgjithësi. Në këtë aspekt, unë mendoj se veprimi i Kurtit ka me pas efekte pozitive edhe në opinionin e brendshëm të Serbisë. Gjo që veç vrehet, një veprim i tillë i ka nxjerrë në sipërfaqe gjitha mashtrimet edhe manipulimet që i ka bërë presidenti serb dhe qeveria serbe për t'ia shitur opinionit të saj të brendshëm, ato manipulime, ky veprim veç ka filluar një farë forme të qetë në sipërfaqe, të jep mundësi opozitës në Serbi
që të nxjerrë të vërtetën mbi bisedimet edhe mbi qëllimet e qeverisë Kurtit. Njëjtën kohë i jep një mundësie edhe faktorit të mbrëmshëm në Kosovë për të onisu ku janë pyetjet problemet me rëndësi jetike për Kosovën. Në këtë aspekt i kemi edhe lëvizjet e para. I kemi që opozita po më dojë Kosovës edhe elita politike për dallim për rasteve të më parshme që kur njëherë nuk kanë arrit unitet, edhe kur kanë qenë çështjet me rëndësi etike për Kosovën, çdo ka pas plasaritje, në këtë rast kemi një qasje shumë më konstruktive, kemi një afrim edhe një gatishmëri për me bashkëpunu i tërë spektri politik në Kosovë për të mbrojtur një interes që është Kosova e pavarur mbrenda kufijve të saj. Profesor Demaj, në riqëndrim, cilat janë përfitimet për Kosovën dhe cilat janë efektet ndaj Serbisë? Qëndrimi i parë për Kosovën është forcimi i pozicionit Kosovës po më doj në bisedimet të radhës. Kjo qëllimi i parë. Se Kosova deri me tash, në to bisedime të në heret ka qenë defanziv. Do të në vend që ta luaj rolin e viktimes, edhe ta sulmoj Serbin me të drejtë, për gjitha ato që i ka bërë, edhe për gjitha ato që ashtu i bërë. Kundër Kosovës. Po jo vetëm kundër Kosovës. Serbia vazhdon me të njëjtin tempo, ndoshta edhe më të forcuar me e destabilizu rajonin. Në këtë aspekt, ajo synon edhe ka pretendime territoriale, jo vetëm brenda Kosovës. Njëjtat pretendime territoriale ka edhe brenda Molitzi. Ndaj Molitzi. Ka të njëjtat pretendime territoriale ndaj Bosnjës. Njëjtat pretendime territoriale i ka edhe ndaj Kroacisë, ndaj gjithë fqinjve të saj. Me fjalë tjera, Beogradi a qendër destabilizuese për krejt rajonin. Kjo flet se Bashkia Ndërkombëtare ka përkrah një elitë politike e cila nuk është e ndryshme prej atyre që e kanë shkaktuar gjakderdhjen këto pjesë të Evropës, por është edhe një shkollë më e vrazhd, më qëllimkeqe, ma destabilizuese se vetë Miloševići. Edhe çka është ma karakteristike në këtë aspekt. Populli serb nuk ka çështje këtu e një elite politike, këtu ka çështje e një platformë ose programi afatgjat të përpiluar nga Akademia e Shkencave të Serbisë, nga kisha serbe, edhe nga e realizuar nga politikanë se pa marrë parasysh cilës gjenerat ata i takojnë. Profesor Demaj, do të ndërpresim bisedën këtu. Shikues të nderuar, shikojmë pas pak.